do ta komentoj sonte, do ta nisë këtë kampanjë të Evropianit, komentatori, miku i Nxitjve, Andin Lokaj. A të shkojmë pak këte, Andini? Hajde, shkojmë pak këte, Andini. Të shofim nëse është gati. Gati, ka qpik do të shkojnë në për shtetin e... Vazhdojnë me pytje, nuk është Eurovizion. Duke bërë një loj parasitje sikur për Eurovizion. Andin, a i gati për një kampionat trend? Pa tjetër që po, pa tjetër që po, dhe këtu jemi për gjithë shikuesit të cilët me padurim janë duke pritur pra këtë kampionat, i cili pritet të jetë me të vërtet shumë interesant, me shumë kombëtare të fuqishme, cilat mund të favorizohen lirisht, edhe pse normalisht në Euro gjithmonë ka befasi, ka hapësira për befasi. Me gjitha të, këtë herë mendoj se nuk kemi pas asnjëherë më herët ka që shumë favorit për të fituar. Franca është aty, Portugalia është aty, Gjermania është aty, Anglia është aty, po ashtu nuk du të përjashtuar Spanjollët, e po ashtu ndoshta edhe Holandezët mos të haroj dikë, por është një numër i madhë, Belgjika po ashtu, as ata nuk du të përjashtu, është një numër i madhë i favoritëve të cilët mund të bëjnë gjërat më da në këtë kampionat. A ke ndonjë pyetje për analistët tanë? Për analistët tanë, Luzi më intereson në kë e favorizon këtë kampionat dhe si është e gjasat i Shqipërisë. Mirë, Luzi? Jo, unë mendoj që favorita... Një përgjigje të shkurtër, për Andini. Po, thjesht fare, mendoj që edhe dëshiroj që finalja tjetë Francë-Angli. Dëshiroj që tjetë Francë-Angli, finalja. Edhe një pyetje të fundit, kush e fiton ndeshjen sonte?